Arma e Luties. Nuk ishte shumë njerëz në fluturimin e linjës ajrore amerikane për në Frankfurt, Gjermani. Në fakt, thuaj se i gjithë avioni ishte vetëm për mua. Presidenti George Bush kishte folur qartë duke paralajmëruar presidentin e Irakut Saddam Hussein që nëse nuk i tërhiqte trupat nga Kuwaiti, do të përballej me masa ushtarake. Husseini nuk u lëkund dhe refuzoi t'i vinte veshin sfidës së Bushit. Lufta filloi po atë ditë që arrita në Gjermani. Shumë njerëz kishin frikë nga fluturimet ndërkombëtare dhe nga sulmet terroriste, ndaj edhe avioni kishte shumë vende bosh. Udhëtimi dhe mbarritja në Gjermani ishte i qetë. Unë isha për te baza ushtarake amerikane, ku edhe isha i ftuar të shërbeja. Her pas here, dëgjoja transmetime në televizorin dhe radion ushtarake në lidhje me ecurinë e luftës. Forcat aleate kishin lëshuar një furi bombardimesh ajrore kundër irakienve. Pas kësaj, drejtuesit ushtarak nisën të flasin për sulmet toksore që do të ndërmernin. Terminologjia e përdorur ishte intriguese. Komandantët e forcave aleate thanë që betejat në terren nuk do të fillonin derisa sulmet ajrore të kishin kaluar në një tjetër nivel. Ata thanë, nuk ka asnjë ndryshim që ne jemi superior në sulmet ajrore, por sulmet toksore nuk do të fillojnë derisa të kemi arritur epërsinë ajrore. Kjo epërsi do të na siguroj që të kemi numrin më të vogël të viktimave ku forcat toksore të fillojnë sulmin e tyre. Në fakt, komandantët e forcave aleate po thoshin që nuk ishte asnjë ndryshim se kush e kishte fuqinë ajrore më të madhe. Aleatët ishin shumë më të fuqishëm se sa irakienët. Sidoqoftë, ata e dinin që nëse irakienët nuk bëheshin krejtësisht të pafuqishëm për t'i sulmuar forcat aleate nga ajri, mund t'u shkaktonin dëme të mëdha trupave toksore. Ndërsa po i sillja në mendje ato deklarata të komandantëve të forcave aleate, mendova me vete. Të krishterët mund të përfitojnë një mësim të rëndësishëm në luftën frymërore nga komandantët e forcave aleate. Në vendet qellore, po zhvillohet një betejë për zemrat dhe shpirtrat e njerëzimit. Nuk ka dyshim që kisha ka superioritetin ajror. Krishti brenda nesh është shumë më i madh se Satani, që sklavëron zemrat e burrave dhe grave. Sulmet ajrore të ndërmarra nga të krishterët janë ato të lutjes, të ndërhyrjes për para fronit Perëndis. Sulmet toksore vinë nga ushtarët këmbësor që hynë në territorin e armikut për të treguar për besimin te Jezus Krishti. Sidoqoftë, përpara çdo mësimje toksore, do të ishte mirë të kalonim kohë në lutje derisa të kemi sigurinë plot që betejë në vendet qellore është fituar. Po, ne tashmë e kemi superioritetin ajror, por duhet të dimë me siguri që kemi arritur edhe epërsinë ajrore përpara se të sulmojmë për t'ju dhënë lirinë atyre që mbajnë robër nga ushtria e Satanit. Satani duhet bëhet i paaft dhe i pafuqishëm përpara se të fillojë sulmi ungjillor. Jam i bindur se shumë nga ata drejtues të rënë në kohët e fundit pësuan disfat sepse nuk e kuptuan parimin e lutjes. Ata u përpoqën të sulmonin mbretërinë e errësirës pa e fituar paraprakisht në lutje betejën në vendet qellore. Ata i besuan, madje u bën teje të varur nga teknologjia dhe talenti, dhe pak të varur nga Perëndia. Ata harruan që para së gjithash, betejë është frymërore, dhe së pari duhet fitohet në sferën frymërore. Mund të ishte shmangur shumë tragjedi dhe turpërim, nëse do të kishin kuptuar sferën frymërore, ata që komandantët e forcave aleate kuptuan në sferën fizike. Shërbesa ime e ungjillizimit konsiston në një mas të madhe në depërtimin e territoreve të armikut në ato territore të cilat kanë qenë të paprekura nga ungjilli. Shpesh, ndodhem në qytete dhe vende ku ungjilli nuk është shpallur hapur në një ambient publik të gjerë. Jam i bindur që përpara se të përpiqemi të sillim mesazhin e Krishtit tek ata që nuk e kanë dëgjuar kurrë lajmin e mirë, duhet të arrijmë fitore në vendet qellore përmes lutjes. Betejë do të fitohet sepse Perëndia ka ecur përpara nesh për të përgatitur rrugën. Ai nuk na ka thirrur as mua,
dhe as ndo njerin prej nesh të jemi agent të suksesshëm shitje, por ushtar të kryqit. Nuk do të arroj kur herën e parë që predikova unë gjillin haptazi në një stadium të ish bashkimit sovjetik. Disa vite për para se të ndodhte kjo, isha arrestuar për shkak se u kisha treguar disa studentve për Krishtin. Isha në angth se si do të më prisin njerëzit në një stadium të hapur. Ishte shtatori i vitit 1990. Belsi, në Moldavi, ishte një qytet prej rreth 150.000 banorësh. Fillimisht, këshilli drejtues i qytetit refuzoi t'u jepte lejen të krishterëve të organizonin takime ungjillore. Besimtarët e apeluan vendimin dhe ju drejtuan këshillit suprem të Moldavisë. Ky i fundit e shfuqizoi vendimin e mëparshëm duke na dhënë lejë për të përdorur stadiumin një pasdite. Nuk dihet ç'prisja. A do të vinin njerëzit në stadium? A do t'i përgjigjeshin mesazhit? Kur u takova me pastorët e qytetit Belsi në Kish, pak përpara se të shkoja në stadium, i pyeta për pritjet që kishin nga ky takim. Mbase, mendova, pyesim veten nëse platforma do të jetë në qendër, përballë një rësan, ose do të jetë në fundin e një rësan, duke i pasur të dyja krahët përballë. A presin që të mbushet gjithë stadiumi, apo shpresojnë të mbushet vetëm gjysma e stadiumit? Në fakt, nuk ishte asnjëra nga këto. Përgjigja e tyre ishte: ne besojmë që Perëndia do ta mbush stadiumin me ateist. Prandaj u kemi thënë të krishterëve të mos ulen në stadium. Duhet t'u lëmë vendet jo besimtarve. Më duhet të pranoj që nuk e kam atë lloj besimi. Por u besova fjalëve të tyre. Kur mbërrite në stadium, nuk u besoja dot syve. Stadiumi ishte i mbushur plot me njerëz. Afro 3000 njerëz të tjerë qëndronin në këmbë. Dola përpara tyre atë pasdite dhe fillova të predikoj. Në mes të mesazhit tim, një shishe uji shpërtheu në podium. Nuk dihet pse. Pasi kaluan disa minuta, mbetëm pa energji elektrike. Askush nuk arrinte të më dëgjonte pa mikrofon. Qëndrova aty në heshtje për afro 15 minuta, ndërsa burrat vraponin nga të gjitha anët dhe më në fund e zbuluan dhe e riparuan problemin. Fillova të predikoja sërish. Isha shumë i ndërgjeshëm që ishim në mes të një betaje të egër, një betaje frymërore për zemrat dhe mendjet e popullit të këtij qyteti. Në mbyllje të mesazhit tim, i ftova njerëzit të largoheshin nga mëkati dhe të vendosnin besimin e tyre në Jezus Krishtin. Nëse pendoheni për mëkatet tuaja dhe jini gati të vendosni besimin tuaj në Krishtin, a mund t'i ngrini duart pyeta? Do të lutem që Perëndia të veprojë thellësisht në zemrat tuaja. I hodha një sy fund e krye stadiumit, por askush nuk ngriti duart. U luta: o Perëndi, çfarë të bëj tani? Vendosa të vazhdoja të bëja thirrjen që të vendosnin besimin e tyre në Jezusin. Dëshiroj të lutem me ju sot, thash. Nëse doni të besoni në Jezusin dhe taftoni atë të drejtoj jetën tuaj, do t'ju kërkoj të vini këtu përpara në platformë dhe të më lejoni që t'ju drejtoj në një lutje pendimi. Asnjë nuk lëvizi nga vendi. Isha zemërthyer. Nuk dija çfarë të bëja tjetër. Ula kokën në lutje. Kur i ngrita syt nga lutja, pash një zonjë, një grua të varfër fshatare, që po ecte nga zona e stolave në drejtim të platformës. Kishte një buqet me lule që mbante në dorë lart mbi kokën e saj. Duke pothuajse si gruaja që mbante lart pishtarin e drejtuar drejt rreve, te statuja e lavdishme e lirisë në Amerikë. Gruaja marshoi krejt e vetë me drejt platformës dhe më zgjati buqetën e luleve. Me një herë më pas, u ul në gjunjë dhe filloi të lutej Perëndisë. Momentin që gjunjët e saj prekën tokën, njerëzit e tjerë filluan të ngriheshin nga stolat dhe të vinin drejt platformës. Me nga 10, 50 e më pas grupe prej qindrash. Ata vazhduan të vinin, derisa përpara meje ishin afro 2500 njerëz që po luteshin, po qanin dhe po shprehnin dëshirën për të vendosur besimin e tyre te Jezusi. Ishte një përvojë e bukur dhe përulëse. Përgjigja e një lutjeje. Kur u ktheva në Amerikë,
shkruan për këtë grua në buletinin informativ të shërbesës sonë. Një zonjë që e lexoi këtë, ishte pjesë e një grupi lutje dhe ishte lutur prej muajsh për fushatën tonë ungjillizuese në Moldavi. Ajo telefonoi te zyra ime dhe më pyeti: "Semi, a mund të kaloj nga zyra jote? Sapo kam lexuar letrën me të rejat e fundit të shërbesës dhe doja të të tregoja diçka." Kur mbërriti në zyrë, nxori një fletore lutjesh. Kishte regjistruar gjërat për të cilat ishte lutur çdo ditë, si dhe si e kishte drejtuar perëndia të lutej. 2 muaj përpara fushatës së ungjillizimit në Moldavi, ajo kishte mbajtur këtë shënim: "O Perëndi, lutem për një zonjë fshatare në Moldavi që të ketë guximin të bëjë atë që ti po i kërkon." Kur lexova në shënimet e saj që Perëndia i kishte vënë vazhdimisht në zemër të lutej për një grua fshatare që të ishte e guximshme, mbeta pa fjalë. Isha i bindur që heronjtë e vërtetë të qellit nuk do të jenë njerëzit e skenës. Nuk do të jetë domosdoshmërisht Dale Moody, Charles Finney, Billy Graham-t e kohëson. Heronjtë e vërtetë të qellit do të jenë të panjohur për njerëzit, por të njohur nga Perëndia. Do të jenë njerëzit që kanë një marrëdhënie të ngushtë me Perëndin, që luten me pasionin e Krishtit për botën e humbur. Duhet jemi plotësisht të bindur që nëse do të triumfojmë ndonjëherë mbi errësirën rreth nesh, duhet jemi njerëz të lutjes. Nganjëherë, më duket që komunikimi i krishterë ungjillor në Perëndim e di që lutja është pjesë e jetës së krishterë. Prandaj, i nxisim njerëzit të luten. Por unë besoj se ende nuk e kemi parë përvojën dhe nevojën absolute të lutjes. Nuk është thjesht një gjë fetare që duhet bërë kur kemi ungjillizim. Lutja është shumë më tepër. Lutja është themeli për të depërtuar në mes të errësirës dhe për të fituar shpirtrat e humbur në botë. Prioriteti i lutjes. Kur Jezusi e themeloi kishën, ai u tha ndjekësve të tij të presin në Jeruzalem përpara ungjillizimit të botës. Dishepujt pritën dhe u lutën. Kisha lindi përmes lutjes. Shëndeti dhe fuqia e saj mbaheshin përmes lutjes. Studioni librin e veprave dhe do të zbuloni që sekreti për rritjen dhe zgjerimin e kishës gjendej në takimet e lutjes. Në kapitujt e partë veprave, në mënyrë të vazhdueshme shohim se kisha ishte në lutje. Kur Pali i hyri në Europë për t'i fituar jo hebrejnët, kjo thirrje erdhi në takimin e lutjes. Veprat e apostujve, kapitulli 13. Si është e mundur atëherë që ne në Perëndim mendojmë se lutja është thjesht një pjesë plotësuese asaj që po bëjmë? Vepra e vërtetë e ungjillizimit është lutja. Nuk duhet jetë një punë dytësore në punën tonë. Lutja duhet jetë përparësi në jetën e kishës. Më lejoni t'ju ofroj disa sugjerime se si t'i japim përparësi lutjes në jetën dhe shërbesën tuaj. Krijo zakonin për të patur një kohë të qëndrueshme vetëm me Perëndin. Lutja është thjesht intimitet me Perëndin. Perëndia dëshiron të ketë miqësi me bitë e tij. Mbi çdo gjë, ne duhet kemi miqësi me Atin ton. Fajtori më i madh që e ka plotëshkitur kishën perëndimore nga intimiteti me Perëndin është të mos caktuarit kohë për lutje. Na është bërë zakon të nxitojmë për të shkuar në takime, të qëndrojmë aty ku numërohen minutat e të nisemi me një frym tek takimi i radhës. Fatkeqësisht, kemi mësuar të bëjmë të njëjtën gjë edhe me Perëndin. Një njeri nuk mund të mësoj të ketë një marrëdhënie intime me Perëndin dhe të përpiqet të hyjë të dalë me vrap nga prania e tij. Gjatë 25 viteve të martesës sime, unë dhe bashkëshortja ime jemi përpjekur të zhvillojmë dhe të ruajmë intimitetin me njëri tjetrin. Kemi caktuar kohë për të qëndruar së bashku vetëm ne të dy. Ajo ka pasur nevojë për kohë që të më tregoj gëzimet dhe lëndimet e zemrës së saj. Dhe unë kam pasur nevojën për të njëjtën kohë për t'i zbuluar asaj nevojat e mia më të thella dhe gëzimet më të mëdha. Kur çifti tipit nuk e respekton këtë kohë, marrëdhënia jonë është e prirur të bëhet e tensionuar. Por kur lëm kohë më njëan për t'i hapur zemrën njëri tjetrit, për të biseduar për ndjenjat dhe mendimet tona, atëherë marrëdhënia jonë bëhet më e ngushtë dhe më e fortë. Si besimtar,
duhet kuptojmë që kjo gjë është e vërtet për marrëdhënien tonë me Perëndin. Ajo marrëdhënie bëhet më e fortë kur lëm kohë për të zbuluar nevojat intime të zemrave tona me atë dhe ai na e zbulon veten. Dhe një marrëdhënie e mirë me Perëndin, një marrëdhënie e shëndetshme, e cila arritet dhe forcohet, është absolutisht e domosdoshme nëse vërtet duam të triumfojmë mbi errësirën. Prandaj, duhet i riorganizojmë përparësitë dhe planet tona. Nëse nuk kemi kohë për Perëndin, sepse jemi të zënë, atëherë jemi më të zënë se ç'duhet. Gjeni një partner lutjeje. Në fillimet e mia pasi u bëra i krishter, takohesha çdo javë me tre shok. Takoheshim në orën 6 të mëngjesit për të mësuar përmendesh vargje nga shkrimet, për t'i treguar njëri tjetrit nevojat tona dhe për t'u lutur. Ato takime përmbushën shumë gjëra në jetën tonë. Së pari, ato shërbyen si inkurajim për secilin prej nesh. Ishte një nxitje në ecjen tonë me Perëndin. Së dyti, na mbajtën llogaridhënës ndaj njëri tjetrit për rritjen tonë personale. Së treti, na dhan zemër për të shpallur hapur besimin tonë në Krishtin. Filluam të ndajmë Ungjillin me miqtë të tanë. Nga ajo kohë lutje së bashku, u themelua një lëvizje të rinjsh në qytet. Prej asaj kohë lutje, ne patëm mundësi të ishim dritë në mes të errësirës që na rrethonte. Disa të rinj, që jetonin në errësirë të plot, njohën Krishtin. Drita e Ungjillit u përhap për shkak të atyre ditëve të lutjeve si të krishterë të rinj. Ato ditë janë ndërkujtimet më të dashura për mua, sepse prania e Perëndis ishte shumë reale. Merr pjesë në takimin e lutjes. Një pjesë e madhe të krishterëve perëndimor kanë humbur vizionin e tyre për takimet e vjetra të lutjes. Perëndia ka përdorur takimin e lutjes përgjatë historisë së kishës për të nxitur e sjellë rrezgjim në zemrat e popullit të tij. Kur populli i Perëndis fillon të kërkojë si një, së bashku fytyrën e tij, ai fillon të hap dritaret e qellit. Vetëm një ndërhyrje ynore në problemet e qytetërimit perëndimor mund të davarisë errësirën që është kaq mbizotëruese në këtë shoqëri dekadente. Kemi shembuj të mrekullueshëm të ndërhyrjes së Perëndisë në Amerikën Veriore dhe Europën Perëndimore. Një nga shembujt më të bukur të veprës edhe ndërhyrjes së Perëndisë si pasojë e caktimit të lutjes ishte rrizgjimi i lutjes në mes të viteve 1800. Në Shtetet e Bashkuara filloi një seri takim lutjesh pasi biznesmeni Jeremiah Lampier nisi një takim lutje në Manhattan në New York. Fillimisht erdhën vetëm 6 njerëz, por Perëndia veproi. Brenda 6 muajsh mbi 10,000 njerëz u bën pjesëmarrës në takimet e lutjeve nëpër New York. Takimet e lutjeve u përhapën kudo nëpër Amerikën Veriore, derisa mijëra njerëz në Shtetet e Bashkuara dhe në Kanada po i luteshin Perëndis për rrezgjim në vend. Dhe Perëndia e dërgoi dritën e tij përmes një rrezgjimi të madh. Shërbesat filluan të mbusheshin plot me njerëz dhe mbretëria e Perëndis filloi të zgjerohej. Burra si Diel Moody, Hudson Taylor dhe Charles Spurgeon ishin të gjithë të ndikuar nga vepra e frymës së Perëndis. Rreth të njëjtës kohë, Perëndia filloi të nxiste zemrat e njerëzve në Britani për t'u bashkuar në lutje. Në tetor të vitit 1857, katër djemtërinj në Irlandën e Veriut filluan një takim lutje në ndërtesën e një shkolle të vogël, në një fshat të quajtur Kells. Ajo shkolle panjohur u bë vendi nga ku erdhi një nga rrezimet më të mëdha në Irlandë. Pas dy vite takim lutjesh, një dritë frymërore u përhap në mes të errësirës. Gjatë vitit 1859, afro 100,000 njerëz besuan te Krishti si shpëtimtari i jetës së tyre. E gjithë Britania ishte zgjuar dhe kishte një zjarr për Perëndin. Edhe sot, besimtarët në Irlandën e Veriut i referohen asaj kohe si viti i hirit. Rrizgjimi preku çdo aspekt të shoqërisë, aspektin shoqëror, aspektin moral dhe atë frymëror. Në shumë zona të Wall Street praktikisht nuk kishte më krime, sepse fryma e Perëndis vepronte në mesin e njerëzve dhe i ndryshonte ata. Kryetari i gjykatës vendore në Belfast në vitin 1860, duke raportuar për gazetën lokale, shkroi:
në dy qytetet e para të vendit ku kam qenë, kam përgëzuar jurin, sepse nuk kishte pasur nevojë të ngrinte asnjë çështje gjyqësore. Kryetari i gjykatës në Londonderry, në prill të vitit 1860, raportoi që në këtë vend nuk ekzistonte veprimtari kriminale. Ai u prezantua me dorashka të bardha si simbol i paqes në atë qark. Kur udhëtoi për në Irlandën e Veriut, gjithmonë ndaloi në Kells. Kaloi pa kohë për të medituar mbi gjërat e mrekullueshme që Perëndia ka bërë aty. Më mahnit gjithnjë vogëlësia e Kellsit dhe ajo shkollës e vogël. Nuk duhet ketë shumë njerëz dhe ambiente spektakolare që të ketë rrizim. Zakonisht, Perëndia kërkon një grup të vogël burrash dhe grash që janë të gatshëm të bashkohen për të kërkuar fytyrën e tij. Para afro 100 vjetësh, drita e Perëndis mbush jetën e katër burrave në një dhomë të vogël në një fshat të largët të Irlandës së Veriut. Lavdia e Perëndis depërtoi në mes të errësirës dhe mbushi vendin. Po sot, ku janë burrat dhe gratë që janë të gatshëm të lënë menjan disa nga punët e tyre dhe të bashkohen për të kërkuar fytyrën e tij? Ai është i njëjti. Ai është po aq i aftë të dërgoj zjarrin e rrezimit mes popullit të tij, saç ishte edhe përpara 100 vjetësh. Bashkohu me një lëvizje lutjeje. Diçka e veçantë po ndodh rreth botës edhe sot. Perëndia po vepron. Kudo nëpër botë, kisha po një rritje shumë më shumë se sa kur më parë. Rritja e përshëmbullt në kishë po ushqehet nga një lëvizje lutjeje. Në Skotësi, çdo javë rreth 2000 gra luten për rrezim përmes shërbesës ndërkombëtare të quajtur Zinxhiri i Lutjes. Në Kore, 10 ramira të krishterë, nga ora 4 deri në 5 të mëngjesit, marrin pjesë në takim lutjeje. Qytetet e shumta në SBA po organizojnë rregullisht koncerte lutjesh. Në Brazil, kam qenë pjesëmarrës në një lëvizje lutje bashkë me 4000 pastor dhe drejtues baptist, organizator të këtyre lëvizjeje. Çdo muaj, mahnitem se si Perëndia hap dyert e reja. Gjatë qershorit të vitit 1993, u ktheva në Mongoli për të folur në një kishë. Aty gjeta një kishë që rritet. Krishterimi u refuzua dhe u ndalua në atë vend për afro 2000 vjet. E pavarësisht kësaj, në vitet e fundit, drita e ungjillit ka hovur në atë komb. Dhjata e re është përkthyer në gjuhën mongole, ndërkohë që po bëhet përkthimi i dhjatës së vjetër. Kur vizitova për herë të parë Mongolinë në vitin 1991, e dija që ishim vetëm 75 besimtarë që takoheshin së bashku. John Gibbons nga Britania më kërkoi të mbaja një konferencë me këta besimtarë të rinj. Sa po arrita në Mongoli, u takova me 40 prej tyre në aeroport. Cili është i krishteri më i vjetër këtu, i pyeta. Një djalë i ri ngriti dorën. Për sa kohë ke qenë krishter? 4 muaj, u përgjigja ai. U hodha një sy të tjerëve. Kush është krishteri më i ri këtu? Djalë i ri, që ishte pranë meje, ngriti dorën dhe tha: Unë kam besuar te Krishti dje. Jam i krishter prej një dite. Ishte emocionuese të mësoja parimet biblike atyre besimtarve të rinj. Ata luteshin për kombin e tyre me ëmbëlsinë dhe thjeshtësinë e zemrës. Pa kaluar as 2 vjet të plota, tashmë më shumë se 1000 besimtar takohen së bashku. Gjatë vizitës time më të fundit atje, për herë të parë predikova në një stadium të hapur në kryeqytetin e Mongolisë. Po si e u bë e mundur e gjithë kjo? Duhet jemi mirënjohës lëvizjes globale të lutjes mes të krishterëve. Një lëvizje e pashëmbullt, si për nga qëllimi, ashtu edhe nga thellësia e saj. Është lëvizja më e fortë në vendet në zhvillim. Sidoqoftë, edhe të krishterët në Perëndim kanë filluar të rrokin këtë vizion. Për shembull, lëvizja që mbar emrin Takohemi pranë shtizës së flamurit u bë një lëvizje e fuqishme lutje në mesin e gjimnazistëve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Për 3 vjet radhazi, në një ditë shtatori, gjimnazistët u takuan përpara shkollës për t'u lutur për rrezim. Ky takim filloi në një zonë të SBA-s dhe shumë shpejt u rrit duke marrë për masat e një lëvizje kombëtare. Në shtator të vitit 1992, rreth 1.5 milion student
umblodhën pranë shtizave ku valviteshin flamujt për të lutur për rezim në shkollat e tyre. Studentët kombëtar dhe drejtuesit e të rinjve thonë që ky interes ka njohur vetëm rritje në mesin e nxënësve të shkollës së mesme dhe një dëshirë për të parë një rizgjim të madh në mesin e tyre. Unë besoj që të rinjt dhe të rejat kanë filluar të kapin vizionin e asaj që mund të bëj Perëndia kur populli i tij lutet. Sidoqoftë, sipas meje, burrat në Perëndim nuk kanë parë ende atë që mund të bëj Perëndia përmes lëvizjes së lutjes. Duket sikur perëndimorët duan të kenë rezultatet e përllogaritura përpara se të arrijnë diçka me vlerë të madhe. Sidoqoftë, duhet kuptojmë që shumë nga njerëzit e përdorur nga Perëndia në Europën Lindore nuk e kanë kurrë rezultatin për ndikimin pozitiv të lutjeve të tyre, frytet e mrekullueshme për të cilat u lutën. Por sot, nipat dhe mbesat e tyre po shijojnë fitoren, një fitore që u korr nga lutjet e një brezi para ardhës. Në fakt, Amerika Veriore dhe Britania e Madhe nuk janë kombe të vogla. Ato nuk do të kthehen tek Perëndia sa hapë mbyllësyt. Prandaj, nuk duhet presim rezultate të menjëhershme. Padyshim, besimi nuk ka nevojë për rezultate të menjëhershme. Ne duhet vazhdojmë të lutemi deri kur sytë tanë të shojnë rizgjim ose të shojmë ardhjen e Jezusit. Fuqia e lutjes. Kur një kombë është gëllabëruar nga errësira, lutjet mund të arrijnë tri gjëra. Së pari, lutja i përgatit zemrat që një brez jo besimtar është të pranojë mesazhin e Krishtit. Turma të mëdha njerëzish e ndiqnin Jezusin për shkak të mrekullive që ai kryente. Por pastaj, ai u drejtua atyre që e ndiqnin me këto fjalë: "Askush nuk mund të vijë tek unë, poqëse Ati që më ka dërguar nuk e tërheq." Nëse mrekullitë e Jezusit nuk mund të ndryshonin gjendjen e zemrës njerëzore, atëherë dyshoj të gjitha programet, talentet dhe strategjitë e ungjillizimit në vetvete, të cilat mund të sillin transformimin. Zemra e njerëzit është në robëri frymërore dhe mund të çlirohet vetëm nga vepra e thellë e frymës së shenjtë. Ja pse lutja është tërësisht e nevojshme për kthimin e vërtet të zemrës njerëzore drejt Atij. Lutja fton frymën e shenjtë për t'i bindur njerëzit për mëkatet e tyre dhe për t'i tërhequr ata tek Jezusi. Në fillim, kur u bëra i krishter, u përpoqja që t'ia prezantoja besimin tim dikujt që doja. Personi më tha që nuk dëshironte të dëgjonte për Krishtin. Për më shumë se 20 vite u luta për të, por e respektova kërkesën e tij që të mos i flisja për Ungjillin. Një ditë, dy dekada më vonë, ai më telefonoi duke më thënë: "Kam nevojë për Perëndin." Edhe pse për 20 vjet radhazi nuk më lejoi t'ia shpjegoja Ungjillin, dhe as ta bindja për nevojën e tij për Perëndin, fryma e shenjtë mund ta bënte. Mund të arrinte të pamundurën. Kam parë zemra të ngurtësuara ateistësh që janë shkrirë në pendesë ndaj zjarrit të frymës së shenjtë kur populli i Perëndis është lutur. Kam parë narkoman, udhëheqës bandash, biznesmen, shtëpiak, adoleshentë të transformohen sepse dikush u lut për ta. Vetëm në qell do të mund të kuptojmë thellësisht rolin thelbësor që ka luajtur lutja për të sjellë lirinë në zemrave të robëruara. Së dyti, të krishterët ka nevojë të luten në mënyrë që të kenë kuraj për të shpallur lajmin e ringjalljes së Krishtit. Frika është bërë pengesa kryesore që u ka zënë rrugën të krishterëve që të mos përjetojnë gëzimin e të drejtuarit të tjerëve tek Krishti. Sidoqoftë, Gjoni thotë që në dashuri nuk ka frikë. Letra e parë e Gjonit, kapitulli 4, vargu 18. Përmes njohjes së kësaj dashurie, ne bëhemi të sigurt dhe të palëkundur. Dashuria e tij i largon të gjitha frikrat. Duke qenë se lutja është të kaluarit kohë me Perëndin, në kohën e bashkësisë intime, mësojmë të prehemi e të gjejmë paqe në dashurinë e Perëndis përmes lutjeve të tilla, duke bërë guximtar për Krishtin. Guximi i kishës për të shpallur Krishtin në mes të një bote të errët është i lidhur përzëmërsisht nga intimiteti i besimtarit me Perëndin. Ai do të jetë gjithmonë i lidhur me lutjen. Në marrëdhënien intime me Atin, kam zbuluar fuqinë e dëshmisë që buron nga intimiteti im me Perëndin.
Për fat keq, kam provuar edhe të kundërtën. Kur nuk kaloj kohë në bashkësi të ngushtë me atin, bëhem frikacak. Pa lutje të sinqert, lutja që zbulon dëshirat më të thella të zemrës, jam i trembur, më mungon guximi për të shpallur dashurinë e Krishtit që rrjedh nga dashuria e Perëndisë. Koha në të cilën po jetojmë është e pazakonshme. Errësira duket e padepërtueshme. Nevoja e kësaj ore është që ushtarët të rrokin me guxim pishtarin e ungjillit e të shkojnë drejt në qendër të vendeve më të errëta të botës sonë. Një guxim i tillë vjen nga të qenit në praninë e Perëndisë. Asnjë gjë nuk mund ta zvendësojë atë bashkësi me Perëndin, e cila zbulon zemrën tënde përpara zemrës së tij. Së treti, lutja sjell lavdinë e Perëndisë. Çdo rizgjim i madh frymëror në historinë e kishës është paraprirë nga një lëvizje lutjeje. Lutja krijon një mënyrë për të përhapur dritaret e qellit dhe për të mbyllur portat e ferrit. Rezultati përfundimtar i lutjes është shkatarrimi së ligës dhe çlirimi i lavdisë së Perëndisë. Kur Jezusi i mësoi dishepujt të luten, pjesa e fundit e lutjes ishte: "Dhe mos lejo të biem në tundim, por na çliro nga i ligu, sepse jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia për jetë. Amen." Mateu kapitulli 6 vargu 13. Ai i mësoi faktit që lutja drejton gjithnjë për të lavdia e Perëndisë. Kjo është nevoja e këtij brezi. Lavdia e Perëndisë në mesin ton. Nuk kemi nevojë për metoda më të mira apo për ndërtesa më të bukura. Teknikat mund ta bëjnë më të respektueshëm mesazhin ton. Teknologjia mund të zgjerojë ndikimin ton dhe ndërtesat mund të na krijojnë hapësira për më shumë vende. Por lutja dhe vetëm lutja do të sjellë lavdinë e Perëndisë që zbrapse errësirën. Pas 20 vitesh shërbes në pjesët më të errëta frymore në vendet komuniste, kam nxjerr këtë mësim. Fitoria frymërore do të arrihet vetëm nga pozicioni i lutjes. Lutja është më e fuqishme se të gjitha armët e Satanit, të mbledhura bashkë në luftë kundër kishës. Në fakt, portat e ferrit dridhen kur njerëzit e Perëndis luten. Kur lavdia e Perëndis zbret, errësira zhduket në çast. Një nga dëshmitë më të mrekullueshme të fuqisë së lutjes është revolucioni i suksesshëm në Rumani. Njerëzit që u përqeshën dhe u trajtuan si fundërrina, ja dolën të mposhtnin në regjimin e tmerrshëm diktatorial, pa ngritur dorën kundër armiqve të tyre. Ata thjesht qëndruan për të vërtetën në dashuri. Ata vuajtën dhe u lutën. Njerëzit pan lavdinë e Perëndisë dhe një kombi të rrul në gjunjë. Kur do të mësojmë që është lavdia e Perëndisë ajo për të cilën kemi dëshpërimisht nevojë ne në Perëndim? Nëse duam t'i fitojmë bashkohës si tanë për Krishtin, duhet bëhemi njerëz të lutjes. Lutja do t'i përgatisë zemrat e një brezi mosbesues për të pranuar mesazhin e Ungjillit. Ajo do t'a fuqizojë besimtarin të bëhet një dëshmimtar i guximshëm për Krishtin. Por mbi të gjitha, lutja do të sjellë lavdinë e Perëndisë. Le t'i lutemi Perëndisë për lavdinë e tij në këto kohë të errëta.